numëroni të vini në një përfundim apo jo? Po, në këtë proces zgjedhor, numri i fletëvotimeve të pavleshme për kuvende komunale dhe për kryetarët komunave, sepse i ndajmë këto fletëvotime, sepse janë dy kuti të votimit në ditën e zgjedhjeve, kanë qenë më shumë se 56.000 fletëvotime të pavleshme që takojnë vetëm zgjedhjeve për kuvende komunale, pra të këti viti, pra të viti 2021, ndërkaq për kryetarët të komunave kanë qenë dikon 13.097 fletëvotime të pavleshme. Shprehur në përqindje, pra ky numër i fletëvotimeve të pavleshme për kuvende komunale në këtë proces zgjedhor, pra ka qenë dikon 6.91%, ndërkaq për kryetarë komune 1.